Prej disa muaj, shëtiturja të Aulantia po I nështrojt rekonstruksionit. Gjatë ditëve të fundit, punimet janë shtrirë në hyrje të saj duke bërë të pamundur kalimin në të. Për qytetarët Durrësak, por edhe vizitorët, kjo nuk kupton kufizimin e shëtitjeve buzdetit. Në mungesë të parqeve apo shëtitorëve të tjera në Durrës, Taulantia ishte vetëm një hapësirë për të shëtitur. Përfundimi I projektit është parashikuar në fund të vitit 2020. Taulantia është një nga hapësirat që në vite ka identifikuar Durrësakët pasi shtrihet përgjatë vijës bregdetare. Adrianet ka ndjekur në vijimësi punimet në këtë sipërfaqe që tashmë kanë arritur në këtë pikë. Aktualisht, Durrësakët kanë mbetur pa shëtitore. Zona më e zhurmshme dhe më e lakmuar në qytet, ku gjendën baret dhe restorantet elitare, por edhe shitësit ambulant dhe lodrat për fëmijë, nuk njihet më pasi po I nështrohet rikualifikimit. Në përfundim të punimeve, ajo do të ketë ndryshuar pamje, por deri atëherë, qytetarëve Durrësak do t'i duhet të presin edhe një vit tjetër.